Se po flas. Kam ra dy herë në burg në Shqipëri. Të kam marrë në Kosovë, kur ke qenë në burg, e a di që e kap, më ka gjetë çuni xhajës tat në lagje ty qajt, kështu më dilshin lot, se mu kap shoku ngushtë në Kosovë, në burg, kur reti atëherë me bar. E të kam marrë në takim. Mu s'ma ka pru kush as një cigare, kur kam ra në burg, ja qifsha motrën, kur kush s'më ka ardhë, përveç babës, nanës, motrës, vllajt. Kërkush s'ma ka pru një cigare. Asnjëherë ke qenë në Tiranë, kam bo, kam bo 11 muaj fushë-Krujë ke qenë në Tiranë, s'pi ardhi herë vlla. S'ka ardhi letër prej teje. Zvjezër. E të kam ardhë nëpër burgje, ku ke qenë të kam ardhë, me pa vllajin në burg. E të kam marrë me vete për herë të parë në Europë në anë mas kur u merrshim me të kuqe. Ma men, që veç rrishe fitojshe lek të nejt. Çdo gjë e kam bo me që doni me i hap letrat, çdo gjë e kam bo unë. I cigare më kam ra në burg s'ma keni sjellë. Dilni e folni në live për mu, keni ftyrë ju.